Kush është 49 vjeçari që dhunoi me çekiç të riu në fresk, porosinë e dhanë personazhet e njohur në TikTok. Tashmë është publikuar foto e autorit të dyshuar të dhunimit të një të riu në kryeqytet pak ditë më parë. Ai që shihni në këtë foto është 49 vjeçari Helidon Marku, i cili dhunoi me çekiç 26 vjeçarin tek rreth rrotullimi freskut në 6 dhjetor. Marku është arrestuar nga policia teksa porositet nga dy personazhet e njohur të TikTokut, 36 vjeçari Gjok Ndrevataj ose siç njihet ndryshe Aron dhe 30 vjeçari Xhema Luka ose siç njihej ndryshe Fire. Dyshohet se dy personat e njohur në TikTok kanë dhënë porosim për të dhunuar të riun. Kjo dyshohet se ka ndodhur për shkak të komenteve të këtij të fundit gjatë live-eve që kryeni në rrjetin social.